Jetë gjatësia në Shqipëri më e ulët se mesatarja e Europës. Shqiptarët jetojnë më pak se mesatarja e BE-s, por jetë gjatësia është rritur me ritme të shpejta dekadat e fundit, duke ju drejtuar shumë popullsisë së zhvilluar të Europës. Sipas të dhënave të Eurostat në 2016-ën, jetë gjatësia në Europë për gratë ishte mesatarisht 83.6 vjet, krahasuar me 78.2 vjet për meshkujt. Ndërsa sipas të dhënave kombëtare, jetë gjatësia në Shqipëri ishte 80.1 vjeç për femrat dhe 77.0 vjeç për meshkujt, ndërsa 10 rajonet me nivelin më të lartë të jetëgjatësisë për gratë në BE, 6 rajone ishin në Spanjë, 3 në Francë dhe 1 në Itali. Në anën tjetër, ndër 10 rajonet me nivelin më të lartë të jetëgjatësisë për burrat në rajon ishin në Spanjë. 7 rajone ishin në Itali dhe 2 në Mbretërinë e Bashkuar. Bollëqet më të mëdha gjinore në jetëgjatësi janë gjetur në vendet baltike. Gratë në Lituani jetojnë 10 vite më shumë se burrat. Edhe pse mundësia për të patur një jetë të shëndetshme në Shqipëri si në vitet 1960, kundotja dhe mungesa e sigurisë ushqimore nuk kanë qenë në këtë masë sa sot, shqiptarët janë bërë më jetë gjatë, edhe pse disa sëmundje me natyra kancerogjene janë shtuar, për disa të tjera duket se mjekësia ka përparuar duke rritur jetë gjatësi në shqiptarve në një gjysëm shekulli me 15.8 vite. Në vitin 1961, jetë gjatësia mesatare shqiptarve ishte 62.3 vite. Teksa në vitin 2005 shihet jetë gjatësia ka rritur në 78 vjeç. Vetëm në periudhën e tranzicionit, jetë gjatësia është rritur me 6 vite. Disa evidenca nga baza e të dhënave të OBSH-s tregojnë se vdekshmëria nga kanceri mushkërive në Shqipëri në vitet 1980 ishte më e ulët se në shumicën e vendeve të tjera europiane. Ndryshimi midis meshkujve dhe femrave në jetë gjatësinë e pritshme në vendet e Europës lindore ndikohet fuqimisht nga ndryshimet në faktorët e rrezikut, kryesisht duhanpirjes, abuzimit me alkolin dhe aksidentet e trafikut rrugor.